Akuzat në drejtim të kreut të policisë së Fierit Andon Marko, demokratët i vijuan me publikime të tjera. Pas përgjimeve të publikuara nga demokratët si pjesë e dosjes së prokurorisë, dhe që sipas Aljanit vërtetojnë marrëdhënien mes Andon Markos dhe Fredi Alizotit, dëshmitarit të fabrikuar sipas Elis Blu në dosjen Babale, që implikoi vëllain e Fatmir Xhafait si të dyshuar për trafik ndërkombëtar droge, Ervin Saljani bën publik një tjetër detaj. Në datën 17 tetor, Eri theksoi në datën 17 tetor, pasi ka komunikuar nga qeshori në tetor dhe pasi ka pasur shumë takime me Andon Markos dhe Alfred Alizotit, drejtori i sotëm i policisë Fierit dhe ish nëndrejtori Marko deklaron para prokurorit në datë 17 tetor 2018 se ai po e citoi deklaratën siç është dhënë para prokurorit. Unë jam zëvendës drejtor për hetimin e krimeve në drejtorinë e policisë vendore Fierë prej vitit 2017. Por sa më pyesni lidhur me këtë shtetas, me shtetasin Alfred Alizoti, kam për të shpjeguar se e njoh pasi e kam takuar vetëm një herë. Bazuar mbi kodin penal shqiptar, deklaratën e Andon Markos në prokurori që mban datën 17 tetor dhe përgjimeve tashmë të publikuara nga Selia Blu që për Saljanin vërtetojnë kontaktin e shpesht me Alizotit dhe Andon Markos, ky i fundit sipas Selis Blu jo vetëm nuk duaj rritur në detyrë nga zëvendës drejtor në krye të drejtorisë së policisë Fier, por duaj arrestuar për deklarim të rrem.